Dietoshni ignorancën e vjerrës dhe kunatave. Unë kam një urtim shoq që 18 vjeç, pak a shumë para 3 vitesh. Ishte shoku im më i mirë dhe gjithnjë thoja lumë ajo që do të marri, pa ditur se do isha unë fatlumja. Edhe sot ndihem ende shumë fatlume për mashkullin që unë kam në krah. Ai është vetëm 23 vjeç, është fëminor për disa gjëra dhe i pjekur për disa të tjera. Pasi ai më propozoi, u lidhëm më vonë. U njoha me motrat e tij shumë shagaxheshka, të dashura dhe të ëmbla. Pas një viti lidhje dhe shumë të vështirë nga gojët e këqija, vendosëm të fejoheshim. Mirë po 10 ditë para fejese, mësoj se isha shtatzën. Shumë fatkejsisht e marr vesh në shtëpinë njërës prej kunatave të mia. Them fatkejsisht sepse ato çfar nuk zorën nga goja, më thonin hiqe, hiqe, ku do i mbajnë prindrit tan këta, e për më tepër dyshonin nëse fëmia ishte i vllajit të tyre apo jo. Dhe aty surpriza, u njoha me fytyrat e tyre të vërteta. Unë dhe i shoq vendosëm që fëmijën ta mbajmë, më vjen shumë turp që e kam menduar deri diku, por them faleminderit o Zot për angjëllin tim që më mbush me jetë sot. Pasi bën fejesën disa muaj më vonë, u shkoi të jetoj në shtëpinë e burrit se nuk donim dasëm, duke qënë se dhe fejesa u bë shumë shpejt dhe aty surpriz tjetër nga ana e vjerës dhe ankesave të saj të pafundme që nga punët e shtëpisë deri te djathi që haja, më përmente, duke menduar që isha shtatzën. Tim shoqi nuk i thoja se nuk doja të mërzitej. Pasi vjen në jetë vajza dhe ishim shkundur mirë nga xhepat, me tim shoq se ne punonim edhe një pjesë rrogave e jepnim atyre dhe lekët që na hithin njerëzit për vajzën, i mori vjera se do blinte qerasjet, gjasme e ç'të mendosh se ç'qerasje kishte. Vjen një moment që unë bush kupa se unë flia gjatë ditës se vajza më mbante tër natën pa gjumë dhe vjera veç uloriste. Ajë sa im shoq nuk duroj më dhe më plëcoj dëshirën të dili më vete, ku dhe sot jemi të lumtur. Pas sa kosh, krijoj shumë afrimitet me një kushurirën e burit që kunata dhe vjera ime bëheshin shumë, ari që të zbuloj shumë fjalë të kunatave të mia dhe të vjerës për mua, fjalë të pa imaginuara. Kam kaluar javë të tëra pa gjumë sa u dopsova fare, nuk e di si mund të flasësh për djalin e nusën e djalit në atë farë mënyre. Kishin komentuar që në mënyrën si vishja unë vajzën dhe deri te kapja e flokëve dhe të hamendësimeve të ndryshme që kishin krijuar. Erdhi një moment që nuk mundesha më dhe ja thash të gjitha tim shoqi. Ai më kërkoi të ballafaqohem, por zdua unë. Ua kam dhënë përgjigjet që meritojnë. Nuk ri më si pulë lagur dhe tani që unë nuk kuapërtoj sikur ka plasur dashuria. O Zot, sa dua të iki larg Shqipërisë të mos kthehem më në llumin dhe ignorancën e këtyre.